Energjia elektrike këtu po fiket për ditë. Se ku e kanë defektin, e kanë qandel, dhe ta gjenë ku duar. Unë jam i regull, ja kam paguar taksat muaj për muaj. Tani ne duam drita uj, pos patëm drita s'kemi as uj, të vem me ndërën banjot. Sa ko keni pa energjia elektrike? Mbi dy javë. Qara kam shumë. Ore, po qa mbi dy javë më borë? Kemi shumë probleme me energjin. Kemi të smura, jemi të smura. Pos patëm drita, ne s'kemi uj brenda. Se tani pak a shumë i kemi reguluar kushtet. Po duam ujin, duam dritat, duam, jemi të smura vla. Sa ko ka kjo situatë në fshatin të këtu në Semasek? Gjë kur filluan errat e para. Po filloi era, ose pike shiut, një mentelat fiken dritat. Sa herë fiken ditë? Shiu fillon në Itali, këto dritat ikin. E po e që kanë në defekte, kanë në riparime, gja, po hajtë për i lemë riparimet. Po tani, një shi bje në Itali, këtu ikin dritat. Ditë për ditë, një avas. Kej malë të vime në shpi, asë uja të gjepë gje. I pagoni regullisht ore të regulluar të faturat? Po të regulluar të regulluar të era. Edhe nuk e mi vojtu, kajtë sa po vojnë sot për dritat. Një e dyta, taksat i pagoni në regullë. Më kupton? Unë kam famë të gjitha, po deshet i bje. Jam shumë i rëvë me komunën edhe vetë si presonë. Kam familjen të smurë. Tre ditë me dhjetë qojtë e banja. Deshe më ranë hje se ajo karamatitë pa shoperuar dyherë. Dhe këshu që pa dritë nuk bëjnë do të gjerë. Sa ku